kuqe për secilin, por në fund të ditës, kur të marrin rezultatet, do t'i hekun gjitha vijat e kuqe dhe do të shohim pra koalicione shpeshherë ndoshta të panatyrshme, por besoj që do të kemi institucione në afat rekord pas zgjedhjeve. Rama? Të cila pjesë buxheti? Lëvizjet, qoftë me aderimet, qoftë me si po përgatiten, a është buxheti që na dërgon në zgjedhje dhe nëse na dërgon në zgjedhje si është rezultati në fakt? Shembull sot që kemi pa në komunën e Prishtinës, në miratimi, është vetëm një tregues që buxheti është përdorur si mekanizëm për shërbimet politike të dy kampeve, edhe të vetëvendosjes po edhe të LDK-s në këtë rast, sepse nuk ka asnjë logjik, as ligjore, as teknike, as të rastishme më që pas kësaj të veprojnë ndryshe ministrin e detyrë Kurran Marati dhe çdo gjë zgjidhet me këtë votim që ka ndodhur. Sidoqë që tjetë kur jemi në zgjedhje nuk është ky momentumi i parë që kemi pa mes betejave të subjekteve politike për secilën votë dhe për të krijuar një kaos këtë rast dhe çfarë kemi pas, kjo është krejt normale. Shembull te përparim Rama, i cili ka dashur me tregu më shumë protagonizëm, pra përtej LDK-s ka tregu protagonizëm sepse ka dashur me tregu edhe fuqinë e tij politike, duke shfaqur ambicie edhe përtej komunës, kështu që kjo çfarë ka ndodhur është mirë pikë parë për qytetarët e komunës së Prishtinës, por edhe gjithandej që është zgjidh si problem. Te koalicionet vazhdoj me insistu që besojun lëvizjet e partive politike, po flas LDK-s, PDK-s, DAK-s, natyrshëm janë përpjekje serioze për me ofru një alternativë të re me datën 28 dhjetor. Kur po them të re është jashtë asaj çfarë kemi pa me 9 dhjetor, sepse unë vazhdoj po ashtu me mendu që paraqitja në garë edhe një herë njëjtë sikur se me 9 shkurt, druajse që rezultati i tyre do të jetë i kënaqshëm ose nuk do të përsëritet ai që ka qenë pra me 9 shkurt. Prandaj këto lëvizje që shohim edhe nga LDK, sidomos nga PDK dhe kryetari i ri Bedri Hamza janë tregues që këto dy subjekte dojnë me sjell diçka të re krahasuar me 9 shkurtin. Ka mbetur edhe pak ditë nëse s'gaboj deri tek